Se mo. Ora i banane, shiko hova lekur. Nuk ka kosha, ç'a bëj? Shqipëria sanit më zhytja. Më zhytja. Ora sanduiç, të fyurin. Mendoja se vetëm femrat ishin si qeqi, që po u thyen nuk ngjiten dot. E drejt, kështu mendoj dhe unë, por nese, ti një djalë me kurajo.